Deputeti e Partisë Demokratike Albana Vokshi deklaron se korrupsioni i qeverisë Edi Ramës nuk mund të mbulohet me ndëshkimin e gazetarëve. Në një dalje për media nga Selia Blu, ajo tha se është fakt që ministri Olta Gjaçka ka shkelur kushtetutën duke përfituar pasuri publike në emër të bashkëshortit dhe po ashtu është fakt sipas saj edhe kumbari këtij pazari korruptiv që është Edi Rama. Korrupsioni i qeverisë Edi Ramës nuk mund të mbulohet dot me ndëshkimin që ai bën gazetarëve. Është fakt se Olta Gjaçka ka shkelur kushtetutën duke përfituar pasuri publike në emër të bashkëshortit të saj. Është fakt gjithashtu se kumbari i këtij pazare korruptiv është vetë Edi Rama. Më pakta që duhet të ndodhë është heqja e mandatit të deputetit për ministrin e jashtëm, ndërsa prokuroria e posaçme antikorrupsion nuk duhet të mbyllë sytë dhe veshët siç po vepron, por ta hetoj këtë afer skandaloze. Pra, faktet janë të thjeshta dhe janë të qarta. Olta Gjaçka përdori kunatën e vetë për të përfituar pasuri dhe para publike me ndihmën e Edi Ramës. Kjo ishte edhe ajo që faktoi gazetari dhe pyetja që i bëri ministres pikërisht ishte për të evidentuar një nga skandalet më të mëdhaja.